musliman misfaku, pastrimi i dhëmbëve me misfak, tash do t'ju tregoj vlerën e tina dhe qysh përdoret me lejen e Allahut azza wa jall shumë shpejt. Ka thënë Rasulullah alayhi salam, sikur të mos isha friksu që u avështërsoj umetit tem, i kisha urdhëruar që me i pastru dhëmb me këta para çdo salat. Sa që do më fal përpara me i pastru, tani më fal, sikur mos kisha pas frikë që u avështërsoj. Domethënë, pe frikës që po na avështërson neve, nuk na ka urdhëruar për këta, për ndryshe është mirë. Ka thënë Rasulullah alayhi salam për këta, ka thënë është pastrues për gojën e Allahu është i kënaqur me këtë vepër, nëse punon e kënaq Allahun azza wa jall ti, nëse punon këtë vepër, domethënë nëse i pastron dhëmb me këta. Ka shumë dobi ti. Prej tina është edhe që ta mundson me fol qartë, ta mundson me i artikulu fjalë shumë më mirë. Tash po mundona me ju tregu se qysh me përdor këta shkurtimisht me lejen e Allahut azza wa jall. E para e pret me një anon, ju a preferoj mos me prej shumë, vetëm këtu. Tash e kupton pse mos me prej shumë, për shkak se kur të ke përdor, prap mundesh me shtin në vend këto. Ja pret një pjesë të vogël kështu. Veç ka pak. Shkon të e prej. E pret kështu dhe ja hiq këtë pjesën. Kështu shkon të ja hiq këtë pjesën. Nuk lunë rallë të madhë se është i njom apo i thatë, se është e thatë, së mos në përvenat tona i gjani me blinë e përshitore, zakonisht janë thatë. Tash kur e ke bë kështu, tash masi e kena hekat pjesën, shkon të e kafshu kapak me dhamë, jo shumë, vetëm kapak. Kë prej lagështis edhe prej të kafshumit kapak, që e ban ti, këto bëhen si brush e dhëmbëve, kjo pjesa këto përpara, edhe pastaj, fillon me i pastru dhëmb, ose kështu, qysh do në ti. Shkon të i pastru dhëmb, ka djata, ka majta, shkon të i pastru dhëmb me ta. Kjo është i pjesa tjetër, nëse do në, hiq nuk i nevoj me prej me thik, prej fillimit e ka shon me dhëmb edhe ja hjek qatë pjesën që unë ja hjeka veç me thik. Kjo është shumë e thjesht, ka dobi shumë dhaja, ki mu që dit nëse ke pastru në herë dhëmb të stomatologi, kimi ani erën, e që ati njëtit medikament që e përdor stomatologën me të pastru dhëmb. Në fond, përsëri është në këtu, edhe më shelin këtë formën kështu edhe e len kështu. Allahu azza wa jall na bof për atyne që e kem gojën e pastërt. Allahu azza wa jall na pastroft gojat tona prej erave të këqija, prej fjalëve të këqija, prej gjithë shkafit. Allahu azza wa jall na bof për muslimanët pastërt. Allahu azza wa jall ju shpërblet.